Falenderoj për durimin. Jeni të qetë që do kemi në komunikime të mëtejshme për këtë çështje. A jeni ju shkolla e mendimin ndryshe në PS? Nuk e di, kam përshtypjen që për këto gjëra duhet pyesni njerëz tjerë, jo mua. Unë di të them që ju ka çeduar puna juaj zot në fshat. Kjo është një, po nuk kanë rëndësi se jam me post apo jam pa post, e rëndësishme është për çfarë çështjesh luftoj, për çfarë pikpamjesh mbroj, dhe të jeni të bindur që ofiqi, mungesa ofiqit më bën që jemi edhe më i vendosur për të çuar përpara idetë dhe projektet që kemi për çarkun e shkollës.